Ezekieli, kapitulli 28. Këta janë emrat e fiseve, nga kufiri verior gjatë rrugës e Ethlonit, në hyrje të Hamathit deri në Hacarenon, në kufi me Damasku në veri drejt Hamathit, nga krau lindor deri në kraun perëndimor, një pjesë për Danin, në kufirin e Danit, nga kufiri lindor në kufirin perëndimor, një pjesë për Asherin, në kufirin e Asherit, nga kufiri lindor në kufirin perëndimor, një pjesë për Neftalin, në kufirin e Asherit, nga kufiri lindor në kufirin perëndimor, një pjesë për Manasin, në kufirin e Manasit, nga kufiri lindor në kufirin perëndimor, një pjesë për Efraimin, në kufirin e Efraimit, nga kufiri lindor në kufirin perëndimor, një pjesë për Rubenin, në kufirin e Rubenit, nga kufiri lindor në kufirin perëndimor, një pjesë për Judën, në kufirin e Judës, nga kufiri lindor deri në kufirin perëndimor, do të jetë pjesa e vendit që do ta afroni si dhuratë. E gjerë 25.000 kubit dhe e gjatësa pjeset e tjera, nga kufiri lindor dhe në kufirin perëndimor. Në mes të saj do të jetë shenëtëroria. Pjesa që do t'i ofroni si dhurat zoti do të ketë një gjatësi prej 25.000 kubitësh dhe një gjerësi prej 10.000 kubitësh. Kjo pjesë e shenjë do t'i përkas priftërinve. 25.000 kubit gjatësi në veri, 10.000 gjerësi në perëndim, 10.000 gjerësi në lindje dhe 25.000 gjatësi në jug. Në mes të saj do të jetë shenëtëroria e Zotit. Ajo do të përkas priftërinjve të shenëtëruar, dërbit e Cadokut, që më kanë shërbyer dhe që nuk devijuan kur devijuan bit e Izraelit, dhe ashtu si devijuan për kundra si Levitët. Pjesa që do të ofrohet atyre do të merret nga pjesa e ofruar dhurat e vendit, një gjë shumë e shenjtë, pranë territorit të Levitëve. Për balë territorit të priftërinjve, Levitët do të kenë një sipërfaqe për 25.000 kubitë gjatësi dhe 10.000 gjerësi. Tërë gjatësia do të jetë 25.000 kubitë dhe gjerësia 10.000. Ata nuk do të mund as ta shesin, as ta këmbejnë. Nuk do të mund ta shkëputin pjesën më të mirë të vendit, sepse është e shenjtë për Zotin. 5.000 kubitët e gjerësisë që do të mbeten përballë 25.000-ve, do të caktohen për përdorim profan për qytetin, për banesa dhe për toka për kullot. Qyteti do të jetë në mes. Për masat e tij do të jenë këto. Ana veriore do të jetë 4500 kubit, ana jugore 4500, ana lindore 4500. Ana perëndimore 4500. Tokat për kullot të qytetit do të jenë 250 kubit në veri, 250 në jug, 250 në lindje dhe 250 në perëndim. Kusuri i gjatësisë, gjatë pjesës së shenjtë të ofruar si dhuratë, do të jetë 10.000 kubit në lindje dhe 10.000 në perëndim. Ai do të jetë pranë pjesës së shenjtë të ofruar si dhuratë dhe prodhimet e saj do të shërbejnë si ushqim për punonjësit e qytetit. Punonjësit e qytetit që do ta punojnë do të vinë nga të gjitha fiset e Izraelit. Gjithë pjesa e ofruar si dhurat do të jetë 25.000 kubit për 25.000, një katrori për sosur. Ju do të ofroni, si zotërin të qytetit, pjesën e shenjtë të ofruar si dhurat. Kusuri do të jetë i princit. Nga një ran dhe nga ana tjetër pjesës e shenjtë të ofruar si dhurat dhe të zotërimit të qytetit, balë 25.000 kubit dhe të pjesës e ofruar si dhurat dhe në kufirin lindor, dhe në perëndim ballë 25.000 kubitëve në drejtim të kufirit perëndimor për bri pjesëve të fiseve. Kjo do të jetë e princit. Pjesa e shenjtë e ofruar si dhurat dhe shenëtëroria do të jenë në mes. Kështu, duke përjashtuar zotërimin e levitëve dhe zotërimin e qytetit që gjendet në mes të asaj që i përket princit, sipërfaqja midis kufirit të Judës dhe kufirit të Benjaminit do t'i përkas princit. Për kusurin e fiseve, ka kufiri lindor në kufirin perëndimor, një pjesë për Benjaminin. Në kufirin e Benjaminit, nga kufiri lindor në kufirin perëndimor, një pjesë për Simeonin. Në kufirin e Simeonit, nga kufiri lindor në kufirin perëndimor, një pjesë për Isakarin. Në kufirin e Isakarit, nga kufiri lindor në kufirin perëndimor, një pjesë për Zabulonin. Në kufirin e Zabulonit, nga kufiri lindor në kufirin perëndimor, një pjesë për Gadin. Në kufirin e Gadit, nga ana jugore në drejtim të jugut, kufiri do të shkojë nga Tamari në ujrat e Meribaut afër Kadeshit dhe pasaj gjatë detit të madh. Ky është vendi që do të ndani me short në trashëgimi fiseve të Izraelit dhe këto janë pjesët, thot Zoti, Zoti. Këto janë daljet e qytetit. Nga ana veriore do të maten 4500 kubit. Portat e qytetit do të mbajnë emrat e fiseve të Izraelit. Në veri do të ketë tri porta. Një port për Rubenin, një port për Judën dhe një port për Levin. Nga ana lindore, 4500 kubit dhe 3 porta. Një port për Jozefin, një port për Benjaminin dhe një port për Danin. Nga ana jugore,
4500 kubi dhe 3 porta, një port për Simeonin, një port për Isakarin dhe një port për Zabulonin. Nga ana perëndimore, 4500 kubi dhe 3 porta, një port për Gadin, një port për Asherin dhe një port për Neftalin. Gjithë perimetri do të jetë 18000 kubit. Prej kësaj dite, emri qytetit do të jetë Zoti është atje.